zbato ligjin dhe mos gelin në goditje në fjalë. Ka agjenci dizbatuese, ta marrin, ta çojnë atje. Dhe të heqësh time 10 sekonda pse nuk bën. Kjo është edhe mentalitet shqiptari, ta them ty pse. Se po të ishit aty te tribuna në Rogozhin, me që thoni një e bërjet veprim, po të jemi vetë ne të ndërgjeshëm si popull, që atë person që e bëri, ta kamim vetë atë vetë policia. Nuk je, ja që s'jemi më tani. Ja, do ta bëjmë pra. Por vetë klubi ka interes të sa të maskoj që mos të ngjeli pa të fol vetë klubi. A bëri njëri. Më fal pak se më prish emisioni se sot kam sulmues. Shik çan dot. Filmo se kishte mua. Një sekondë jo, pastaj ti. Në pasosh kjo e hën na përgënjeshtroi. Kjo sikur e bën me fjalë me sulmuesit. Kjo dhe nuk e di kush komunikon ata. Folëm me pasoj që problemi i madh goli. Kërtaf na erdhën 3. Ne kishim ke goli kontares, po dhe goli këtu. 3 sulmuese. Tani mi analizoj çik një nga një këta dhe t'shofim kush afroi ty njëherë nga këta. Te çai boje golave ti. A kur ke qenë i riti para 2 vjetësh. Dhe di kush mbaj. Jo se bishë kam atë. Shiko. Hasani normalisht nuk është sulmues kryesor, nuk është sulmues. Jo, ai ishte sulmues i brapaderës sot gzimi. U gjon sulmues. Goli mbret pasporte. Goli mbret pasporte. Shumë e bukur ishte këtu. Lutem. Lejtor që vrapon shumë, ndjek shumë topin, edhe shumë herë bile edhe me disa drejtues Tiranës që kam komunikuar, e kam vlerësuar si lejtar mirë. Kurse ai ishte rafinuar serioz, të ka lezet, ai shpjegoi. Do të thonë i edukum, shumë profesionist i ka vetë. Kurse ky lejtar i Partizanit, përpara se më ardh, më kanë marrë edhe një opinion. Ha? Dhe e një fjeti, e disa mbrojtësa që losin në kampionat kosovar më kanë thënë se është lojtar shumë i fortë. Unë s'e kam pas asnjëherë duke luajtur në Kosovë. Kur ardhi tonë te Partizani, normalisht fillimi gjithë kanë problem. Ishte vështirë. Kujtojmë Seferin. Nuk diskutohet. Katër gola bani 6 muaj të para që vjen tonë, nuk ka shumë e lehtë. E kam provuar dhun kur kam marrë nga jashtë. E merr me lehtë kur është. Edhe kemi balën në rikthim. Është i vështirë ky kampionat, domethënë, por do të adaptim. E shoh edhe këtë mban sulmues potencialisht shumë fort. Unë thëmë që sa më tepër ti mërsh këtë vit, po. Se vitin tjetër kanë aset shumë të rëndësishëm, shumë mendojnë. Kurse lejtarin e Rrugëzhinës nuk e kam pa, më pa e thonë që ai është surpriza për gjithë. Ai është nivel tjetër. Ai është sulmues që se thua për ta dy, ai është tjetër. Po realisht nuk e kam ndjek. Ose di kush e ka sugjeruar atje se ai ka luajtur ti e kemi thënë në primera divizion. Po di me di, po jo them se Getafe. Ai ka pasur një problem shëndetësor, domethënë sipas se ne nuk i dim fikse gjërat se ja, po. Për ta cilësuar këtu për të cilësuar se cili sulmues është më i mirë. Se besoj se ti në fund kush do bëj golat më transicion për ekipin e tyre, sepse i sulmuesit do të zgjerë ekipin. Gjithë, por sulmuesi do bëj diferencë. Jo, në këtë varfëri sulmuesish. Gjensi fusha ka treguar që Mendis mbas dhe Hasanit ka fituar mbaja. Derbin Partizani Tirana, më thënë mos harojmë. Se mos ta kemë marrën. Një ndeshje është, gjithë kampionati një ndeshje. Çfarë ka? Nuk ka rëndësi, jemi me një fitore. 3 pikë më ato. Por këtë javë kemi Partizani Egnatia, Egnatia Partizani, do shohim dy sulmuesit kryesor. Ndeshje fort kjo. Ndeshje fort. Aty do të tregoj fusha se kush është më i fort. Po gjithsesi unë them që mbaja ka shpejtësinë, faktor shumë të mirë dhe është shumë i rëndësishëm dhe shumë i fort me kokë. Ç'po thoj? Po nëse krahasojmë Ban me Duamenën, nëse do ti krahasosh me Hasanin mund ta krahasosh me Duamenën, nuk besoj që krahasohen. Ai është edhe në Kukës, po ta shikojë ndeshjen, ai bëri golin e parë, fitoi penaltin, mori pjesë te golit. Duan ishte në të gjitha aksionet, ai është i përfshirë. Ta fashë sa më të japra